përshëndetje, mirë se keni ardhur në këndin e ekspertit në rubrikën në Prona Ime. Do të jemi së bashku për rreth 60 minutash, do të jemi me ekspertin e pronave, zotin Gjergj Begaj, për të diskutuar një temë të rëndësishme. Ne faktikisht e kemi diskutuar shpesh herë në këtë studio, ligjin 7501, kadastra, çfarë ka ndodhur, një ndryshim në këtë ligj, në ligj 1111 të vitit 2018 ka pasur një ndryshim për të rejat se çfarë ka ndodhur, do të diskutojmë në studio me zotin Begaj. Zoti Begaj, përshëndetje, mirë se ke ardhur. Përshëndetje dhe mirë se u gjeta. Megjithatë, të gjitha ata të cilët janë duke na ndjekur në këtë moment, kanë një pyetje, një paqartësi, për sa i përket pronës së tyre, mjafton të telefonojnë në numrin i cili është afishuar poshtë ekranit tonë. Edhe një herë, tema për ditën e sotshme, jemi duke e parë të gjithë së bashku në këtë moment në ekran kadastra, ligji i ri për tokat bujësore 7501, cilat janë ndryshimet që pritet të sjellë ky ligj i ri, 111 i cili është diskutuar që në vitin 2018, cili është afati i përfundimit të procesit, cilat janë instruksionet që i ngarkon ligji për të përmbushur përfundimin e këtij procesi. Zoti Begaj. Njërë falenderojmë teleshikosit që janë të interesuar vazhdimisht në puntatë që ne kemi vazhduar, por dhe kjo është një puntatë shumë e rëndësishme, ku ju shumë mirë trajtuat që në fillim temën e kadastrës, që do të thotë shkrirja e dy institucioneve tashmë hipoteka Luizëm që do të quhet institucioni i kadastrës. Por kadastra e madhe. Qartë. Jemi duke pritur ndryshimin. Po ka filluar me domethënë me pak ndryshime domethënë për sa i përket informacioneve që merren nga hipoteka tashmë dhe ta Luizmit. Pritet tani dhe kalimi i pjesës tjetër. Por jo i përket një diçka tjetër, tema tjetër. Ne po përqendrohemi tek ligji 7501. Në vitin 2018, zoti Begaj, ky ligj është ky ligj rishikuar nga kuvendi, rishikuar nga kuvendi popullor, por dhe u aprovua, por me kthimin mbrapsht nga presidenca për disa ndryshime dhe përmirësime. Normalisht që u miratua në 2019-ën, por ama zanafillën se thelbin e ka në 2018-ën, pra da i qëtë i 2018-ës, në më dhe. Për gjitha ta të cilët kanë toka bujësore, cili është ndryshimi, zoti Begaj? Tashmë, një nga ndryshimet thelbësore është që më përpara këti ligjit, do mënë, ishte që duhet të ishme pa tjetër të ishte banor, po themi për fermerët, do të ishin me banim në zonën aty ku ishte prona, dhe për fermerët dhe këto që i ka pasë ferma, tashmë këtë, ky ligje ka shfuqizuar këtë nen, dhe mjafton të keshën me para 91-shit, me certifikat familjare para 91-shit në zonën ku është ndodhe prona. Mjafton të keshë jetuar para vitit 91 me certifikat familjare. Po, dhe ti tashme mund t'jesh dhe në qytetis postuar me banim, dosë në një zonë tjetër, dhe je përfitu si ligjit 7501. Do më thëmë, do të vazhdo në registrimi normal. Ky është favorizimi. Favorizimi i kryesor, i parë. Ndërsa, kemi dhe risit e tjera, tashme që disa procedurë që janë ngarkuar institucionet, si që është... Cilat janë institucionet, cilat janë ngarkuar? Qëndrat administrative e zonës ku fshatëre, do më që janë përmbledhur në ish komuna në qëndë administrative, dhe ato kanë detyrimi ligjor tashmë që të përmbushin plotësimin e dokumentacioneve të hartografis dhe pjesës tjetër, që janë specialistët, dhe këtë dosje i dërgojnë pranë bashkive të mëdha dhe nga bashkit kalojnë në hipoteka, për regjistrim. Këto janë institucionet kryesore. Afat kohor, cili është afati kohor që duhet përfunduar i gjithë këj proces, do t'i Begaj? Afati kohor tashmë është data 31 dhjetor i 2019-ës, besoj se ky është lënë afati fundit. Deri me datën 31 dhjetor i 2019-ës, ky proces duhet të përfundoj, ose qytetarët që kanë akte marrjes stokësh në pronësi në zonat të ndryshme rurale duhet të interesohen që të bëjnë dokumentacionin sa më shpejt dhe të jenë të përfitues të tokës bujësore aty ku e kanë. Cila janë dokumentat që duhen? Dokumentat kryesore është certifikata familjare e vitit parë 91 për fshatrat, ato që kanë jetu në fshat, dhe për fermat certifikata e vitit 92, gjithmonë 92. Dhe
është çështja domon planet e lëvim me ortografia. Duhet të ketë tapin. Normalisht që është kryesorja, akti marrë stokës së pronësi. Po. Dhe vërtetime pastaj banor lagje dhe këto që i merr po në gjendje civile. Dhe duhet të drejtohen direkt te qendra administrative, aty ku banojnë. Aty ku banojnë. Patjetër, dhe ato janë përgjegjës për ta ndjekur procedurën. Aty ku banojnë Zoti Begaj apo aty ku është toka? Jo, tashmë ato do të shkojnë pranë qendrës administrative ku është toka. Ku është toka? Sepse duhet theksuar kjo, po, sepse jo, mund të jetojnë në Tiranë. Ndërkohë toka mund të jetë në një fshat. Në një fshat të Tiranës, do shkojnë aty ku ka pasur gjendjen civile të parë në 1992-shin. Ne do të mirpresim telefonatën e parë për sot. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio, zotri. Jam një qytetar nga Vidjaka. Na e si do të kemë në studio? Banoj në komunën Remas. Dhe ka një problem, do me thënë, ka marrë babi certifikatën e 91-shin, certifikatën profesionale. Po? Por i ka humbur. Tani, si mund të, çfarë mund të ndjekim për të marrë certifikatën? Zoti Begaj, si duhet të veproj telefonuesi në këtë rast? I ka humbur certifikata? Certifikata e pronësis? Po, oke. Okay. Nuk është, do më është procedurë si e kështuar. Duhet që të shkojnë në hipotekën në Divjagës, që ose do më ka divjepoj hipotekën në Divjagës, aty të bëj një kërkesë për kartelën, në emër të vetë, se normalisht duhet të nxjerrë kartelën, një fotokopje të kartelës, dhe me pasaport ose kartën e identitetit pra një zyre notariale ku bërë një deklaratë notariale që thot unë, zotëria më ka humbë certifikat ose një nga arsyet nuk e gjën, është dëmtuar dhe normalisht duhet paraqitet pra në hipotekës të bëjë aplikim për certifikat të re, duplikat dhe është e vlefshme. Pra mund ta marrë, mund ta rimarr. Është e vlefshme, po një lloj ka forcën e certifikatës parë që ka humbur. Është ja, kjo do të ishte një procedurë e thjeshtuar. Mirë, shpresoj që zotëria të na ketë dëgjuar mirë, Zotin Begaj, dhe duhet veproj si e uzoj të drejtohani tek hipoteka e Divjakës, apo jo? Po, të marrë një kartel. Të marrë kartel dhe të bëj kërkesë, në? Një kërkesë, për një kartel, sepse notere që të bëj aktin e shumë e rëndësishme, duhet të ketë një dokument ligjor. Të marrë kartelë. Kalojmë tek një tjetër pyetje në këtë momente. Përshëndetje telefonata. Për të gjithë ju të cilët jeni duke na ndjekur në këtë momente, ne jemi duke diskutuar një ligj shumë të rëndësishëm, 7501, një ligj i cili është diskutuar shumë herë në këtë studio, por jo vetëm, Zoti Begaj. Ka kohë që përmendet ky ligj dhe ka pasur problematika. Gati 40% të emisioneve që ne kemi diskutuar është shumë i përfolur, sepse ne kemi edhe të tjera që është janë gati jo pak, por mbi 400.000 akte të marrjes së tokës në pronësi që janë shpërndarë fermerëve dhe fshatarëve në zonat rurale. Prandaj është pjesë që zë peshë më të madhe të pronave. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio, zotri. Desha të bëjë një pyetje avokatit, jam një patjetër. Jam një banor i lajmit të Tiranës. Dhe kam të tokën në Vlorë, në fshatat e Vlorës. Po. Është i kemi bërë gjithë dokumentat, i kemi dozhuar këtu të afër qështë kjo të inxinjën ndërtimit, të ndërtes aty. Po, të ATP-ja, po. Ta që ata në kanë thënë që do të bëjmë një prapë, se kemi motrën e madhe, i kemi dhënë të gjithë të kurën, edhe ajo e ka të kurën për 10 vjetës, të që thonë ata për të bërë përkurat të reja. A të është që do bëjmë përkurat të reja të gjitha, po ajo përkurat do rinovohet. Zoti Begaj, si duhet të veproj, zotria? Duhet një prokurë e re, apo mund të përdoret prokurë e vjetër? Institucioni ka një të drejtë, sepse ka një afat saktuar prokura që të funksionoj. Kështu që në qose i ka kaluar, ka skaduar si prokurë, normalisht që duhet të ribët prokurë e re me të gjithë përfitusit e kësaj prone. Po. Që do të të gjithë ata që janë në gjendin në listën për të marrë shpërblim nga ATP-ja, duhet të jenë të firmosin të vënë një përfaqësues. Kështu që në qoftë se ajo e ka parë... Në këtë rast ishte motra e zotëris? Motra, po? E ka parë të arsyeshme që kjo mund të ketë skaduar, mund të rishkojnë dhe njerë ke noteria, ku e kanë bërë, në qoftë se nuk kanë ndryshime në gjendje familjare të fisit, dikush ndoshta mund të ketë rrugë jetë ose etj etj, prandaj kërkohet. Patjetër, bëhet një verifikim, se ka kaluar një kohë gjatë,
dhe shikohet pasur mos marveshje. Mos marveshje etj etj dhe kërkohet një konfirmim që është e njëjta apo ka ndryshime. Apo ka ndodhur ndryshime. Absolutisht. E ka të drejtë institucionin që ta kërkojë këtë gjë. Pra zotëria duhet drejtohet tek te notari që ka bërë prokurën dhe përsëri duhet të bëjë një rikonfirmim dhe të firmosë edhe një prokurë të re. Mirë. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Ai kam telefonatën në studio. Është në studio, mjafton të thot alo dhe patjetër që do të ta mirëpresim me shumë kënaqësi. Ndërkohë kaloj tek një tjetër, më shumë se t'japim hapësirë të gjithë ata të cilët janë duke të telefonuar në këtë moment në numrin tonë i cili është afishuar poshtë ekranit ton 044-400-100 për të gjithë ju të cilët keni një pyetje, një paqartësi përse i përket problemeve që keni hasur për pronën tuaj. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio zotri. Do të bëja një pyetje. Patjetër, na thoni nga cili qytet na telefononi? Nga qyteti Elbasani. Nga Elbasani, po. Tani, qatë në ato persona që kanë përfituar si me faqe të toke me kontrat a fatë gjatë 9 dhe 9 vjetë, por që nuk e kanë me certifikat tonë të tje, tani, në rrasë se më zanëseron avokati, po. Kanë e avantaj apo mundësi ligjore. Zoti Begaj, e bëjmë në formë bashkëbisedimi? Po. Po, Zoti Begaj? Atëherë që ndorni. Ju jeni përfitues të kësaj qeraje, të kësaj parcele për 99 vjet i nderuar? Po, po. Shumë mirë. Atëherë unë do të di çfarë doni të përfitoni? Doni ta merrni pronësi këtë sipërfaqe? Po. Pronësi, certifikata pronësi është dokument ligjor më i besueshëm dhe më i mirë. A e kuptoj. Qartë. Atë në qofë se ju i nderuar keni marrë një kontratë për 99 vjet, ajo po thoj që se është prona juaj. De juro po. E qartë, e qartë, e qartë. Por, unë po them që këto prona nuk kalojnë në pronësi. Për fatë kejtë se... Po, absolutisht. Këto ngele me qera dhe 99 vjetë sa ju keni kontratën dhe për sëri këte në pronësi në shtetë. Po, përse, gjatë taj periude 99 vjetë që amare shteti... Po, absolutisht, vetëm nga investimin, në qëse ju bërë një, futen i ke investimet strategjike, që vlerë e investimet e kalon vlerën, pastaj ka duhet parë që do më në kjo, që ju më të bërë dhe favorit për ta blekë dhe si përfaqe. Do të rrëtë vjetë në njërë një ashme dhe ti mund kesh bërë investim dhe shteti ta heqë ta frishë shdo kone, rrëtë investimi. Jo, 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 ndërë, shiko, po flasim në qëse ke bërë kontratë regullë për këtë si përfaqe për 99 vjetë, atëre nuk ka pse shteti të ndërhy dhe ta heqi, domosë ka është parashikuar domosë çdo gjë në kontratë. Absolutisht në licitacion. Në qoftë se ndodh kjo që thoni ju dhe i duhet shtetit për zhvillime strategjike, normalisht që ju do të merrni shpërblimet në kundrejt domosdoshmë në vlerësimet që do të ndodhin. Por gjithmonë flasim për studime strategjike që nëse shteti duhet po marrë për një bazë ushtarake, normalisht që do ta marri, por ama do të bëj vlerësimin që juve keni bër, investimin që keni bër do ta rimerni mbrapsh. Kjo do të ishte. Do një paqartësi tjetër zotrim? Realisht, por nëse unë nuk kam fitë tjetër, ju faleminderit për sqarimet. Faleminderit juve për telefonatën. Ndërkohë më pres një tjetër telefonatë në këtë moment, një pyetje tjetër. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio zotrim. Kam një problem me ligjin 7500. Cili është ai? Ridin 91 kene marrë me komision pocket. Po. Edhe ridin 94 një komision pjetër ka arë dhe ka dhe mi venos mi token tonë token. E shalë. Po. Ne e të shi nuk në i apin ma atë toka, për në i apin një pjetë token. As papi ishtë në kanë vanë në la, as të njojnë me në vanë papi. Po, Zoti Begaj, kemi ndo një pyetje për telefonuesin? Po. Ndërruar, jeni banor të fshat, nga po meni nga Shkodra? Po, nga Shkodra, nga Shkodra. Nga Shkodra, shumë. Kushtet Shkodra. Shumë mirë. Atër, në qofë se ju jeni banor të ati fshatit, aty ku banoni, dhe keni marë toka të ndara në vitin 91, por
Ju më thatë që nuk keni marrë tapik, kjo është një problem tjetër. Tapik nuk i keni marrë. Po, po. Nuk i keni marrë, po. Po, të lutem, në formularin numër 6 jeni regjistruar? Jo. Po si e posedoni me asnjë dokument? S'keni asnjë dokument? A keni dokument, zotëri, që e vërteton? Deri ta shtetë kemi asnjë dokument. Nuk keni asnjë dokument. Sot i bega. Nuk nga japin asnjë lloj dokumenti. Jo, nga japin komunën nuk nga japin. Okej, okej. Sot i bega, për të qartësuar dhe për të ardhur në ndim dhe për të kuptuar pse është në këtë situatë. Po. Thotë 94 është mbledhë një komision tjetër, që u ka shpërndar disa familjarët e tjerë. Po. Ky është një defekt domosdoshmë i zbatimit të ligjit, ne kemi thënë që ka shumë probleme ligji 71. Që ka vepruar dy komisione për të njëjtën pronë ose për të njëjtin fshat. Ndërkohë. Por përfituesit kryesor do të jenë këto të vitit 91 që kanë qenë banor aty. I takon zotërisë? Po patjetër, i takon. Çfarë duhet të bëj? Në rast se këta nuk e zgjidhin dot me qendrën administrative atje ku e kanë, lindet drejta, domethënë që ti drejton një gjykatë administrative në Shkodër, nuk e di ku ka gjykatë Shkallëspar, ku atje të denancojnë qendrën administrative për mos interesim dhe pajisin me dokument. Sepse në basi shkomunave të drejtat i ka pas, ne e thamë në fillim të emisionit, qendra administrative duhet kujdeset për të gjithë ta qytetarë që janë me problem me këto dokumenta. Kështu që, duhet edhe njëherë ti drejton qendra administrative, në qoftë se nuk ndodhë që këto të marin, po themi të vënë u zjarë, atë e të denancojnë pra një gjukate administrative të Shkallëspar. Dhe letë me gjukata përsi të jabi zgjidhje. Kalojmë tek një tjetër pyetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Ju lutem ngrijeni pak zërin. Zotri, jeni në studio. Ju lutem mbajeni mirë telefonin. Nuk e dëgjoj telefonatën në studio, regjia. Ndoshta, kalojmë tek një tjetër, reftojmë telefonuesin të na ritelefonojë në numrin e telefonit, cili është afishuar poshtë ekranit, në mënyrë të tillë të kemi një dëgjim të qartë, të kuptojmë pyetjen dhe problemin e tij, për ta sqaruar nga eksperti jonë i ftuar në studio. Zotri, mirë se erdhët. Alo. Mirë se erdhët, zotri. Jemi një banor i bashkisë Koçovë, fshati Belagosht. Kënaqësi të kemi në studio, zotri. Pyetja juaj. Pjetja ime është këtu. Po. Kam asë tapin në ligjë 7501. Edhe, thot, e ke apati marrëdhënie së tokës sot me pronësi. Kam vajtu për të bërë dokumentat, certifikata. Po. Një ligjë që kam gjuar në televizor, ka thënë kryeministri që i validët. Po. Edhe të vepri duhet i bëjmë letra palek. E kemi duhet televizor këta. Mirë po, ty e stem... Sot i bege? Në të... Po, shtu jemi me këtë që... Jo, përëndik, po. Po, në fakt, po, ka të drejtë qytetari, që e ka të gjuar dhe ka folë kryeministri, që në basë legalizimeve, qeveria do t'i fokusohet shpërndarjes ose përfundimit të ligjit 7501. Pra ne dhe ne jemi gjendim, do më dhe e ka dhenë, do më dhenë me ligj që përfundon afati i 31 për këtë ligj, që përfundon regjistrimin. Por, tjetra ka dhenë, do më ka dhenë që dhe normalisht që qendrat administrative duhet që të bëjnë dokumentacionin falas qytetarve. Që do të thotë, duhet këta... Jo të gjithë qytetarët. Jo të gjithë. Sepse, shikota një, aje to që duon shpejtësi, mund edhe të bashkëm edhe me studentët private, për temi përsej për këtë hartave, se këtu është problemi kryesor, të hartografia. Po. Sepse dokumentet e tjera i ka qëndra administrative dhe gjendje civile. Do më dhënë, është që i kosë fare minimale i këtyre dokumentat. Por, është qështë hartografike që ndoshta ka qëndra që nuk e plëtsojnë dot normën që të realizojnë planet e rilevimit dhe një pjesë mund të punojnë edhe me studentët private. Do një që do të mbaroj punë shpejt ose të shpejtoj procedurën në këtë drejti. Por ama, ligji ngarkon qendrat administrative që t'ju plotësojnë dokumentacionin.
është i njëjti procedurë siç për legalizimet falas, domethënë. Tani, se si zgjerohet mandej, duhet ta shikojmë domethënë këtë procedurë pranë qendrës administrative, se çfarë ju afron. Domethënë falas. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio, zotri. Po. Ju më telefononi nga cili qytet? Nga Elbasani. Nga Elbasani. Nga e si të kemë në studio, cila është pyetja juaj për pronën tuaj? Pyetja ime është kështu. Po. Kam një pronë me 7501. Po. Edhe është marrë një vendim në këshillin e qarkut po? Të Elbasanit. Gjoja e kanë hequr këtë tokë. Mi po unë i paguj taksat regullisht po? Tokës vete për t'i bërë tapin e tokës, për të marrë tapin e tokës, nuk ma aplikon. Bile i kam pagur dhe lekët, edhe nuk vinë në gjometit të mbojnë në... Zoti Begaj? Mbatjet. Po. Tashi i bëj një pytje specialistit. Tashi unë e kam me ligji 7501, e kam si mas frymet që ma ka dhonë komisioni i ligjeve. Po. Edhe nuk e marrë do të tapin e tokës. Mja. Zoti Begaj, si mund t'i vimë në ndimë telefonuajsit? Një pytje kam ndërruar. Në, ju thatë në Elbasan, në qëfar fshatin ndodheni, tamam? Në fshatin Lugaj. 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 Keni qënë banori për eshëm aty edhe para 91? Po. Oke, dakor. Tani, këtë si përfaqet toke ju kini marrë me tapi, përse ka marrë vendim cili është shkaku, që qarku ka marrë një vendim dhe ka hequr tapin? Po, ja ta... Po, këtë... Ja ta them une, sepse komisioni i ndarjeve tokave ka borë ca ndarje të palishme që kanë marrë jashtë ligjit, edhe këtu në këtë pjesë kemi hyrë neve një 30 ca familje, edhe është marrë i vendim të palishme, këto kanë qënë gjera... Si të themune për fushat e elektorate. Ne, se dakor. Zoti Begaj. Tani, vendimi është marrë, por që është marrë një vendim, ju jeni paraqit pra një gjykate, apo jo, në Elbasan. Se vendimi nuk ka dalë direk nga qargu. Apo jo. Jeni këthirë në gjykate, si palë. Po? Zotrim? A di pëse si... Po? Të lutëm. Po? Nuk kemi paraqitur, për arsye se unë e kam me ligji 7501, edhe kam brena ligjit, nuk kam tokë tepër, edhe pse të ma heqin. Do konsultohemi tani më me zotin Begaj. Zotin Begaj, si mund t'i vim në ndim, si duhet veproj, zotria, me këtë problem që pas ka? Zotria, atë, prandaj, jo më kodi bëra pjote që jeni paraqitur, sepse kur merët vendimi, normalisht që nuk ka të drejt qargu të heqin direkt. Përpilon dosjet dhe i shkon pranë i paraqit pranë një gjykate shkallës parë. Po më thonë që merret një vendim nga gjykata. Dhe gjykata në qoftë se gjen prova, normalisht do japi të drejtë ose shtetit ose qytetarit. Në këtë drejtim i ka dhënë të drejtë Këshillit të Qarkut dhe e ka parë të udhës dhe e ka heqë tokën se zotria sa e përmendi edhe vetë që kemi 30 familje që kemi marrë në një vend që komisioni ka ndarë toka ku s'duhet i ndante. Kështu që ne nuk mund të japim diçka të qartë kur nuk kemi tani asë vendim në gjykatës, të dimë se si ka ndodhur. Pra ne, unë i them që duhet të këshillohet me një avokat të shikoj dhe një praktikën e vendimit gjykatës, ndoshta që ose ka gabur qargu atëre ka të drejt të qojnë një gjykat tjetër të shkallës 2 ose të apelit dhe të rikthej vendimin dhe të pastroj. Por që ose qargu ka të drejt atëre nuk kemi qëfar të bëjmë.
Mirë, shpresoj që zotëria të jetë qëruar, jemi në studion e këndit e ekspertit në Report Televizion, po diskutojmë për ligjën e ri 7501, çfarë ndryshime shka ndodhur, cilat do t'jenë favorizime që do kenë të gjithë ata të cilët ka një pronë tokë bujësore, cilat janë ndryshime që pritet të sjellë ky ligj i ri, i cili është diskutuar në vitin 2018 me numër 111, cili është afati përdorimit të procesit, cilat janë instruksionet që i ngarkon ligji për të përmbushur përfundimin e këtij procesi. Ndërkohë, nëse kam telefonat, unë e mirpres në studio, nëse jo, vazhdojmë diskutimin me Zotin Begaj. Kemi telefonatën e cila është duke pritur. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio, zotri. Faleminderit. Ju më telefononi nga Vlora? Jo, nga Tirana. Nga Tirana. Mirë, kam qenë Po. Kam qenë banor i një fshati në zonën e Bilistit. Dhe kam qenë në kooperativë, po? Mirë, kam qenë dhe në punë shteti. Dhe unë nuk kam marrë pronë. A ekziston më që unë të bëj një kërkesë për të pajisur në sipas ligjit që ka qenë në atë kohë? Pa tjetër, dhe ne diskutojmë me Zotin Begaj, ndërkohë mund që ndroni në linë në rrasë se keni do një pyetje shtesë për Zotin Begaj. Zotin Begaj, si duhet veproj zotria në këtë rast? Shiko, në qose zotria pa? Ka qenë banori para vitit 91 dhe tha jam, kam qenë në punës. E pyesim. Jo, e tha, në punës do të thotë që nuk ka qenë kooperativist, por ka shërbyer ose në arsim ose diku tjetër, që do në punës. Tani, në qose kjo do t'i kështë ndikë procedurat e rregullta, duhet të kështë e marrë tapi. Sepse ligji shpërndan të gjithë banorëve që kanë qenë banorë të 91-92-shit aty pavarësisht nga profesionin që kanë pasur. Po marrim edhe rastin Tiranë, do edhe këtu në Tiranë, do kemi disa raste që kanë qenë në punë shteti, por familjen e ka pasur gjysmërisht ose në rrethina e Tiranës. Dhe kanë marrë tapi, por kanë marrë gjysmën e normës për të pajisur nga familjarët e tjerë. Domthonë, nëse familjari ka marrë 1000 metër, ky ka marrë 500. Do të kishte marrë. Tashmë ky është shumë i vonuar, sepse ndoshta ky s'ka regjistruar fare tapi. Dhe nuk ka si të bëhet pjesë tani, nëse ky nuk ka tapi. Akt në marrë stokës prosi, nuk mund të bëhet pjesë tani e regjistrimit. Afati është shumë i shkurtër tani tashmë. Në qoftë se ka tapi të asaj kohe. Zotri, e keni tapin? E dispononi? Emrin, e kisha emrin për të shpërndar, për të marrë tokë. Po. Edhe neglizhenca atyre që ndanë tokën e këto dhe nuk më u interesova mbas nga 2 vjetës. Po. Të njëjtë fjalë më tha siç po thotë dhe specialisti. Zoti Begaj? Jo, në qoftë se shkoni edhe një herë dhe ka hapësira boshe, parcela, domethënë, që ata kanë të drejtë të gjithë tokën bursore duhet ta ndajnë sipas ligjit në qendrën administrative Bilisht, apo po në Bilisht. Po, po. Aty. Po. Por për mua je shumë i vonuar sepse e ke neglizhuar, e ke lënë shumë, domethënë, e shkoi shumë e gjatë në këtë. Megjithë bëhet edhe një përpjekje, domethënë, pranë qendrës administrative dhe mund të ketë hapësira që ka toka bujësore të lira, ato normalisht që në fakt të drejtë kanë për plotësim vazhdimin e etapimit për ato që s'kan qenë aty. Domethënë, kjo ka dalë që në kone Partisë Demokratike, domethënë që miratoi një ligj që bashkitë duhet të plotësoshin tapitë e reja për ata që nuk ishin banorë. Kështu që bëhet edhe një përpjekje të fundit për të parë. Për ta parë. Mirë, shpresoj që ky ligj i ri ta favorizoj dhe të ketë ndonjë hapësirë dhe ky të përfitojë zotëria pjesën që i takon. Ne të përshëndesim, faleminderit që bëre pjesë e emisionit ton. Kaloj tek një tjetër pyetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio zotri. Mirëmbrëmje. Ju na telefononi nga cili qytet? Nga Shkodra, telefonoj. Kënaqësi të kem në studio. Pyetja juaj cila është? Ju lutem mbajni mirë telefonin. Jeshtë me folë me specialistin. Pa tjetër. Kam një shki, kam një shki temen që du me më rru me tokë. Kam qef me më rru me tokë. Po. Qëma rrugët duhet me një... Shumë e qartë pyetja juaj. Po. Me bërë shkin me letra, unë me bërë tokën me letra. Zoti Begaj, qëfar i sugjerojmë? Si duhet veproj, zotria? Zotria do më në katë thjesht, por katë njësa procedura. Cilat janë ato procedura? Ta shmë, shiko tani, rrisit edhe kjo hynë edhe ke ndryshimet e ligjit, kjo do të bëjë një ndërrim ose të quatë shëmbim.
pasurish. Po. Do të japin një objekt shtëpi dhe do të marrë një tokë. Po. Është normale që pra një zyre notariale shkohet me të dy palët, ai që ka dokumentet e tokës dhe ky që ka objektin e shtëpisë. Dhe bëj shkëmbimin, domethënë shkëmbimin e këtyre pa themi ne thjesht bëhet një kontratë shkëmbimi pa përdorë domo monedha. Po bëhet pronë pronë. Po çka ka tani? Çka ka ndodhur? Deri para një viti kontratat e shkëmbimit pasurive nuk trajtoheshin ose ligji i përjashtonte nga 15% tatimit të kalimit pronësisë. Tashmë të gjitha këto kontrata kalojnë filtrin e tatimit 15%, që do thotë cili nga këta, kush nga këta objekt ka vlerë më të madhe, është detyruar të paguajë 15% të vlerës në hipotekën atje ku është në Shkodër. Kështu që nuk është asgjë thjesht. Domthonë kontratat e shkëmbimit tash më tatohen. Vetëm në rastin ku kanë vlerë të barabartë. Nëse toka është 1000 metër dhe kjo është 1000 metër dhe ka vlerë të barabartë, atëherë tatimi është 0-0. Por ai që ka objektin më të madh dhe ka vlerë më të madhe është detyruar të paguajë 15%. Kështu që në këtë pikë duhet ta shikojë domethënë që jo se nuk realizohet, por ka dhe tatimi brenda që duhet ta paguajë. Lera, kjo do të ishte. Mirë. Kalojmë tek një tjetër pyetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Mirë se erdhët. Jam një banor. Po? Jam një banor i bashkisë Kavajës. Administrata Golem. Po. Jam plotuar në tokë në vitin 7501, absolutisht i paplotuar. Po. Me pronën të, me tokën e kam. Po bërë disa herë kërkes në pronën e vendimi me gjithë. Disa u aprovun të duhet një ligj, si të thoda i specialisti. Po. Dhe gjitha nuk është aprovuar, ka që desha, si ka mundësi. Po. Së t'i pikaj? Me që zotria ndodhet në zonën e Golemit, atëre kemi dhe një diçka, do me që para një viti e ca, qeveria nxori një VKM, ku me këtë VKM blokoj registrimin e të gjitha pronave në zonën strategjike. Që qa do të thotë? E gjithë vija bregdetare duke filluar nga Shkodra, Velipoja, deri në Sarand, është e blokuar me një VKM dhe nuk po funksionon akoma registrimi në këto zonat. Në fakt, kjo është e gabuar, sepse kemi bërë me VKM kur amendemon ligjin, do më thëmë, kjo së mbrapsht ligjin. Tani, unë nuk e di se qeveria i ka ndorë këto punë, se kur do të aliroj këtë problem, se janë duke u verifikuar, këto prona ka një filtre, po kalojnë në filtre në verifikimit, dhe ndoshta, zona e Golemit është shumë e përfolur për këtë problem. Ku ka pas mi vendose, ka pas dhe tjetërsi pronës. Pra ndaj edhe kjo problem që një pjesë të t'i kanë marrë dhe një pjesë nuk i kanë marrë. Do më dhënë është, ndoshta është në pjesën ku është e blokuar, që po kalon në verifikimin e gjithë titullit të pronësisë. Do më dhënë, kjo që i ngelet vetëm të presi, do më dhënë, kohën që të zhblokohet situata. Kalojmë tek një tjetër pyetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirëdita. Mirë se erdhët në studio, zotri. Përshëndetje, flas nga Kamina e Vlorës. Kënaqësi do të kemi në studio. Cila është pyetja juaj? Ju lutem me ulim zërin e televizorit, në mënyrë të tillë të kemi një bashkëbisedim të qartë në studio, më dëgjoni vetëm nëpërmjet telefonit, zotri. Po. Po. Jo. Shqesimi im është se unë flas nga Kamina e Vlorës. Na kalon bajpasi i autostradës Kamin Vlorë Orikun. Po. Dhe këtu na kap tokën. Dhe nuk kemi asnjë sqarim ka do paguhet. Se si do shkojmë në situatë. Ta na pon toka, po ne na kap shumë ulli. E dëmi më të mafe kemi të ullit, ne nuk e kemi të toka që na kap. Mua më kap 20 rënjë ulli, këto nuk e dim do vlerësohen, apo nuk do vlerësohen, nuk nga ka të qarruar. Akoma. Zoti Begaj, në këtë situatë që ndodhe zotria dhe besoj dhe shumë të tjerë, absolutisht. Në sezon? Unë do t'i thoshe që aji topi kaninës, është në kala, po nuk i stonë me të vonë.
Përsa për shaka. Tani, përsa për këtë vlerësimi të ullinjve, që e kesh shqetësimi kjo zotria nga Vlora, çdo pronë që është regjistruar do të vlerësohet. Po. Tani, zotria ngelet që të ketë domën dokumentat që ka marrë nga, janë të regjistruar në aktin e marrë stokës, në pronësi, edhe pse nuk i ka marrë me certifikat, duhet të shkojë ke zyrat e bashkisë, nuk e di se kush e ka projektin, kush e ndjek këtë bypassin dhe të kërkosh pronësim. Domethënë, normalisht që edhe për tokën, normalisht edhe pse nuk ka marrë tapi, përsëri kalon në filtrin e shpronësimit. Ka ligje dhe VKM janë përcaktuar me ligj që aty ku preken, por ka dokumenta, edhe pse nuk ka marrë certifikat, merret shpronësimi. Tani vlerën e cakton është me një tabelë që është përcaktuar nga qeveria domethënë, se sa mund të jetë vlera. Por që do të marrë shpronësim. Datën e nuk e dim, por duhet të interesohet pranë bashkisë së Vlorës, aty ku janë dhe dokumentacionet e kësaj rrugë të bypassit që ndjekin këto firmat e ndërtimit. Përshëndetje telefonata. Po. Mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Jam një zonjë nga rrushkulli Durrësit. Na i si do të kemi në studio? Kemi morë tokat me 7501, po? Nga 4 dylym, nga 3 dylym për frym, 4 veta 12 dylym. 2 dylym që ne dham afër shtëpisë, mi kanë heqë 300 metra, mi kanë buke shpia. A quhet me atë tokë nga ana shtëpisë? Zoti Begaj. Po. Faleminderit juve për telefonatën, zonjë. E konsultojmë me zotin Begaj. Qose kanë marrë 3000 metër, 3-2 lymë për frymë, janë tokë bujësore, tek shtëpit kanë marrë 300 metër që janë për trojet. Por, ka dhe një gjë tjetër, janë dhe disa që quenë bache, ose 3-2 lymë që janë quenëtër, këto ka qenë për ndimat ekonomike të fshatarve, që ka pasë më te për tokë. Më të këtë pasë 700, 100.000 nuk varet nga vëndi, në këndodhet. Normalisht edhe këto pronat do të regjistrohen tashmë. Do të kalojnë në filtr dhe do të regjistrohen. Boll që ta kesh përdorur për një kohë gjatë dhe ja qenë administrative dhe me futin në sistem të hartave, se normalisht ka qenë pjesë të pa futura, pjesë më e madhe. Thjesht o kanë marrë trullin me dokument, por e këto e kanë lënë, nuk është bërë dokumenti. Tashmë do të bënë hartat e sakta dhe do të kalojnë për regjistrim. Mirë, ne do të kalojmë të një tjetër pyetje në këtë momente, jemi drejt fundit, jemi në minutat e fundit të programit Këndi Eksperti për ditën e sotshme, letë të shohim të cila është pyetje e radhës. Përshëndetje telefonata. Alo? Mirë se erdhët në studio, zonjë? Jam një qytetare nga Divjaka. Kënaqësi të kemi në studio. Cila është pyetje juaj? Banori prej vitesh aty. Po? Muarëm tokë me 7501-it, mbas një falë kojnë a humbi dokumentacioni, shkuam në hipotekë, i muarëm për sëri, aplikova për certifikatë, mirë po toka figuronë në një numër tjetër tani, jo si pas akti të marjes të tokës. Dhe me si përfaqe pak më të vogën. Po. A duhet të pranoj? Zoti Begaj, si mund t'i vim në dim zonjës? Atere, ka ndodhë ndryshimet hartografike, pra ndër ka ndryshur dhe numri pasuris, zonjë, ndërruar. Dhe normalisht që kër jam bërë matjet, do të pranoni aj sa kiri sot në fakt. Shtu që, për mendimin tim, duhet të pranoni faktin dhe të merë një certifikatën e re. Po. Në që se nuk kam të ebrë, sepse janë bërë matjet dhe aj sa ka dalë nga matje topografike. Po mirë. Po. Më dëgjo. Po, zonjë. A duhet të më sqarojnë kush ka qënë pronari i më pasëm në këtë vënd? Po. Sepse sa sistemet janë nga më të ndryshmet. Pa tjetër. Ato informacion ju mund të ameni pranë shdo zyre, aty të zës informacionit të hipoteka me një shkres të vogër që mund të apërpiloni, të kërkon informacion juridik për pronën që ju rrethon. Dhe hipoteka është detyruar t'ju japë një sqarim të saktë se kush ka qenë pronari i origjinës. Kjo do të ishte, shumë e thjeshtë.
Të falenderojmë për telefonatën, zonjë, ndërkohë kaloj tek një tjetër pyetje në këtë moment. Tek një tjetër telefonat, le të shohim nga cili qytet na telefonon, sot kemi pasur pothuajse nga të gjithë qytetet telefonata dhe pyetje. Më vjen mirë për këtë. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Alo. Mirë se erdhët në studio, zotri. I rrute me ullim zërin e televizorit, e ullim në këtë moment e zërin e televizorit, më dëgjoni vetëm në përmjet telefonit, në mënyrë të tilë të kemi një komunikim të qartë në studio dhe të kuptojmë pyetjen tuaj. Ju na telefononi nga cili qytet? Nga Tirana. Nga Tirana. Pyetje juaj cila është? Alo, mirë dita, përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët. Unë kam një problem, e kam pasur, kam problem të vjetër. Qunin gjatë në Saram, më ka manipuluar, më ka marë tokën, më ka manipuluar si pas dëshirës të ti dhe unë nuk di si të veproj të ashini. Zoti Begaj. Të lutem. Pa tjetër, qëndroni në linjë dhe bëjmë në formë bashkëbisedimi se si mund... Dhe gjo, të studioa e Zotit Begaj dhe mund të bisedoj. Pa tjetër, je mirë pritur zonjë. Në shdo kohë... Në të vëndini, ku ini ju? Për balë zyrës, për balë ipotekës Tiranë dhe studio Bylis. Aty më gjën, shdo dit javës dhe mund të vish bashkë me dokumentat. Të mirë presë. Shumë falemderit. Falemderit ju. Të ma një skjarim të vogël. Po. Po? Qëfar ka ndodur? Ju thatë që djali Xhaxhait? Po, më ka manipuluar, e ka bërë si bazë dëshirës e ti, dhe unë thashtë i duat të veproj, si të veproj të ashe. Zoti Begaj, si duhet të veproj, zonja? Pikërisht, atë tashë meri dokumentat, i shofim, sepse kërkon një skjarim. Duhet parë dokumentat, se qëfar ka ndodur? Absolutisht, ti shofim, se ju të shojmë pretendimin tuaj, a qëndronë dhe aty të gjykojmë, mështaj. Okej? Të falenderojmë për telefonatën, zonjë, Zoti Begaj është në dispozicionin tuaj, kështu që mund të takoni, mund të shikoni dokumentet nga afër, dhe shpresoj që të gjeni një zgjidhje bashkarisht me Zotin Begaj. Zoti Begaj, numri juaj telefonit cili është? 06920-93-431. Të falenderoj që ishit me mua në studio sot. Dhe unë ju falenderoj shumë. Të ndërruar të leshikues, unë ju falenderoj për vëmëndjen tuaj, falenderoj Thea Style, Divas Fashion, e cila mëson veshjen time, në takimi joni radhës, do të jetë ditën e mërkurë, do flasim për pensione, do të jem në studio me ekspertin e pensioneve, Zotin Fedil Kepi, në këtë momente kalon linja për publicitet, në orën 15, do të jeni me kolegen Elda Lame në edicionin informativ. Bashkë më pafshim!